Dhe ta nuk e di një koncert që ka mbajt mega medium që pa tra shid, që ma ka tregu gjysh, që e një bo shumë nervaz. Dhe... A ka mujt me qenë, noshta ke mujt me qenë në orkester, Robert? Bëhet fjalë në Pallatin e Rinis, të sala e madhe, që u kona atëhere pa kallë, nëse e patë një skeç shumë pjerë me këto shpijat e kalta. Ja të zëmë për jatë kalta. A dhe në dhe ajë për... Kjo është prej kalta. Po dhe në vizit, shkretë atë s'kanë pas fajse, kjo pak morbide t'inglon, po tu i vizitu që shtu në përfshatra, këto asociacionet që kanë qenë... Të ndihme se, për shambull, ka panamura, dikush, e tash ai përkthysje, tash këto pëjtojnë, o ti djallë, kalzoj mërë se na krejt kalta jena. Po, s'kam pas faj se me shpia me krejt në e të mershme. Koncerti, dalim të koncerti. Të koncerti, organizat me Gamet Jumbi, me prona organi i Bërdemen, gjyshin e... 95-6, diku. 95-6, që tërë kanë qenë koncertet kërë kemi qenë. E kanë, absolutisht, jam mëse i bindur dhe në Pallat Rinis, edhe ishim unë dhe Ilir Berani të shqetsuar, a e nëshit biletat, a e nëshit, a që au bot, dhe tashi, 2 orë pa fillu koncerti, gjithë shka ishë pregadit me mikrofona, me orkester, me piroteknik, me këshim bona, ko gja mirë, një farë, për kohën ishte mjaft mirë, edhe një shit mërshëm, vërshim në... O kërëzja! Po dhe tashi, i thamu në Ganiut, o zotë, pasi edhe zotë i kështu kundër neve, që ka në ndodhi, dëmë, më së mërzit, tha, se bëhat mirë, sa e është vërtit shumë... I qetë, pozitiv, edhe, tha, më së mërzit, se bëhat mirë, dhe vërtit ndaloj shiu për një 20 minuta, edhe kur u dyndë njerëzit, për njerëz të vazhë, 7.000 veta mrena, se besoje, adin, wow, pëndodhë që dhja dhe, mrekullia dhe mirë, i majtëm, edhe këto koncerte ishin përidare. Qashtë është. Gani e Bërdemaj, gjyshi i Erionës me qodër, e të thonë, mësë mërzit, nëse, adin, a me qodër e për veti, fo.